Qene vdiqa, më ka ra tensioni, marova ambulancën! O, nëna, nëna, e solla ambulancën! Nëna, a jeni mirë? Më thoni çfarë keni dhe unë të ndihmoj tani direkt. Pa qa, kjo pyetje mi nënë qa ke, nuk e shoh që unë jam një gjendje shumë të keqe, nëna? Pra, keni pirë diçka, jeni një shqetësuar, më thoni. Pa nëna, unë vdiqa, nëna më ka ra tensioni, ti më thu mu qa ke. Ju lutem, më thoni pak çfarë ilaçesh merrni për tensionin? Ha me do të, hajde, hajde, hajde me mu, hajde, hajde goce, hajde. Pa shife, ku më zbi tensioni, shife, e kam ble me lek të pensionin, unë të nëne. Shife, i ka dërë gjitha kjo picirukja vogël. Ku më së më kapi mu tensioni, ku? Oh my God. Më fal, dhe ju jeni e shqetësuar për këtë? Zonjë, po ju s'keni nevojë për ilaçe. O, gjithsesi, hajde, hajde se sqarojmë, sqarojmë. Që je ti, je doktoresh, hec të shëmbë dërmën. Mlica shampo të reja.